Qëndrime të gjata zakonisht në pushtet e sklerotizojnë partin, organizimin, mendjen, është sëmundje. E provuar jo vetëm në mjediset politike shqiptare, por në gjithë botën. Prandaj, edhe sjellja e BDI-s në këtë rast tregon që ajo ka nevojë që të bëjë reflektime të thella, ka nevojë që të ndryshojë, ka nevojë që të modernizohet, ka nevojë që të sjellë gjaktëri në udhëqen e partisë dhe vetëm në këtë mënyrë do të mund të dalë prapë në skenën politike si konkurrente dhe pretendente për të rikthyer në pushtet. Në qoftë se do të në politikë këshilltari më i keq është Inati. Dhe një politikan dhe një forcë politike tregojnë se janë të përparuara dhe din të kuptojnë situatat vetëm atëre kur e fillojnë kritikën nga vehtja dhe korrigjojnë gabimet që kanë bërë, japin mesazhe me cilën e djeshme, BDI-ja nuk e bëri këtë gjë. Kështu është edhe një mpirje nga adrenalina e gjatë e pushtetit? Është, pikrisht, jo. Ky është një fenomen që thash nuk ndodhë vetëm në majtërën e veriut, nuk ndodhë vetëm me shqiptarët, ndodhë përgjithsisht me qënjen për një kohë të gjatë në pushtet të faktorëve të ndryshëm politik. Sklerotizohen, familiarizohen, mendojnë se i din të gjitha dhe i bëjnë ata vetë më mirë se kushdo tjetër. Dhe u shkurtohet pamja drejtë së ardhmes. Shkëputja duket pa mundësi, më te për regionalitet. Pikërisht, kështu ka ndodhur edhe me BDI-n. Urgjentisht, BDI-ja duhet të reflektojë. Të rridhim